shtypjen që ti je i vetëm i ftuar deri më sot që ka dy letra. Jo një, po dy. Sa që unë harrova se cila është cila. Po gjithsesi, nuk kanë emër, kështu që do zgjidhësh njërin që ta lexosh vetë dhe njërin ta lexoj unë, pse dua. Po. Jo, jo, s'ka gjë, do vi unë aty. Jo, jo, nuk ka i gjithë jetë. Ka zgjedhur më të gjatë. Po të duash të bëjmë një ndrim. Po më të bëjmë një ndrim, po. Ku shë ka sjellë të? Ja, po e shofë në fundë, është Dea. është Dea. Vajza të të sistë. Dea është binjak e ime. Jemi binjak pashtë. Jemi binjak se në ngjasojmë shumë. Jemi dy tipa që gjithë në një qenë shumë të lidhur bashkë. Sidita ishte motra e madhe dhe ishte ajo e përgjeshmë, ja. Nërsa ne ishim në qa Marokot, unë mësoja Dea në kesh, e mësoja se si të bënda ato prapsirat, pas ta i vinde Sidita e mëson të që s'duhet i bëj. Këtë e ka sjell Dea, po këtë letën tjetër, kush e ka sjell, endo? Ato tjetërën, Devi. Kush? Devi. Hapi njerë. Oh. Oh. Kjo është nga Sidita. Motra. Nga jeta ime. Sardi, e di që ti ke marrë fërsi për një rrugë të vështirë, jo se është muzika, jo rrugë e vështirë. Është ajo që do ti të transmitosh, në një fushë që kërkon shumë gjëra që s'janë në tipin tënë. Ajo që më ka frymëzuar është bota jota e brëndshme që ka aq shumë thellësi. Sa që unë bëhem tepër protektive ndonjëherë, e herë të tjera dua të përtasësh e ta shohin të gjithë. Ti, megjithatë, i bën gjërat në mënyrën tënde. Dhe më mëson mua që gjërat bëhen e arrihen edhe pa u bërtitur. Dhe unë them me vete që çdo shqetësimi imi pas ka qenë pa vend, sepse ti ke fushinë e maleve. Dhe malet nuk bërtasin. A shef e thyva. Nëse loti s'ka dalë akoma, është në sy akoma. Qa mund të them unë? Para... Para një viti, në një periudhë jo shumë të mirë, për hirë të vërtetës, viti i kaluar, jo ky rreth kohor, por një vit më përpara nuk ka qenë as pak i lehtë për asnjërin nga ne. Ka qenë jashtëzakonisht viti më i vështirë i jetës. Dhe vjet mendova që kishte ardhur momenti që të lija muzikën edhe nuk isha lodhur, nuk doja që të largohesha, nuk e di. Thjesht mendoja që kishte ardhur momenti që ta lija. Dhe në atë pikë, Sidita është një njeri që më ka mësuar vërtet të jem i përgjeshëm. Është një njeri shumë e përgjeshme dhe nuk e di se si ja bën, por në çdo gjë që futet, jep maksimumin dhe kryon sukses. Kërkoj që të më merrte në menaxhim për 3 muaj, që të më provonte që gjërat mund të bëheshin edhe mund të bëheshin, thjesht kisha lodhur edhe kisha nevojë për një dorë. Nuk do ishte absolutisht as këtu në këtë studio pas i ditën. Sot. Kam ndryshuar 360 dhe... Dhe janë falë sajë. Nuk donë dhe si dita natyrisht që t'ishte
përpara kamerave, po ti do t'i thuash diçka se e ke vërtet përballë. Si dita asnjëherë nuk do. Edhe është të përlotur. Si dita asnjëherë nuk do që të dalin kamera. Unë dua shumë, nuk do ja them asgjë tani. Tani të lexoj letrën e dytë, që me sa di Dea ka kërkuar që të shoqërohet nga një foto. Nuk e di nëse është kjo fotoja? Okej, nga kjo foto. Drita jetës time, Sardi. Ti je pjesë e jetës time, që kur unë kam lindur, je vllai im, je shoku im i ngushtë. Nuk ka gjëra që ne të dy nuk i dim për njëri tjetrin. Mbas edhe ato që nuk i kemi folur, ja kemi lexuar njëri tjetrit në sy. Por ka 2 vite, Sardi, që unë mundohem t'i fsheh sytë e mi nga ti. E ta shmang vështrimin tënd për të të fshehur kështu dhimbjen e madhe që unë ndjej. 2 vite më parë ne humbëm një njeri të jashtëzakonshëm, babin tim, dhe njeriun që ti konsideroje si baba të dytë. E kot të mundohem që të fsheh dhimbjen time, kur e di mirë që dhimbja që ndjen ti është po e njëjtë. Por ti, Sardi, ke treguar një forcë aq të madhe sa unë vërtet nuk e di se ku e gjenë. Në drek, aksidentohet babi në malin e Munellës, e gjithë puka dhe media në këmbë për ta gjetur me zborës, e ti me mua, edhe vllajin ton të vogël, në një kafene diku larg çdo gjë që po ndodhte, duke na mbajtur larg ankthit dhe tmerrit që na priste pas pak orësh. Duke ditur se sa e doje ti atë njeri, nuk e kuptoj dot si nuk na e tregoje se çfarë ka ndodhur, edhe të qaje me ne. Por jo, ti e mbaje për vete, e na tregoje histori e batuta, që të bënin të mendoje se ishte thjesht një tjetër ditë e zakonshme për ne. Po ku e gjeje forcën, Sardi? Gjithmonë vetë mohues dhe sakrifikues për ne. Çdo ditë që pasoi nga humbja e ti, ti e marrë me punimet, deri tek punimet e varrit të ti. Nuk e harroj, Sardi, nuk e harroj kur që na ke shoqëruar çdo fundjavë te varrezat, që ke përgatitur çdo javë lule të freskta që ti vendosnin pranë fotos së ti. Nuk ka fjalë për ta përshkruar mirënjohjen që un kam, që ti je vllai im i madh dhe admirimin që un ndjej për forcën dhe guximin tënd. Ditën e fundit të jetës së ti, babi po e kalonte duke jetuar pasionin e ti, duke xhiruar dokumentarin në malet e bukura për t'i promovuar ato. Ky pasion i pareshtur, kjo ëndër e përhershme që jetonte brenda ti, e di kë më kujton në fakt?